mrat çantën dorë, e s'pomerja vesh. Pastaj kur e nxorra unë, fu telefonin te xhepi, nxirr koburën mush, dau të parit. Dau dytit, ikë si kar poshtë urës me vrap të katër tikët erë. Ikë të katërt me vrap. Ju erdha 10 metra mrapa, a doli kjo gruja pallatit këtu. Bashkë me këta familjarë që ishën aty, a dolën të bërtit, policia, thirë policin, flisni, po gënjeva jam me motërshimi, flisni, edhe ju që ishët atje, qofë se ka qenë njeri që ka qenë aty vendjarje, flisni, qofë se jam të gënjy, jam më quni me ropëshim që keni pan TikTok, qofë se jam të gënjy i lafe që dolën ato gratë të bërtit policia familjarë. Marë makinën me ikë para, para të ajo ura, para urës ishte i prag me bordura, nuk kaloja dot me kthy mrapa. Un tash ikë deri në fund. Kto familjarët kishin dal gati te rruga. Shkoj deri në fund te ura, kthehem mbrapsh. Bëjmë një ripit te makina, shua ndalo pak. Kur ka marr kamikun këto karat, as i pash ku ikën as i gjë. Edhe tash. O vlla, gjujtare, nëse jo shikojni videon deri në fund, gjojë që kanë ikë. Edhe do t'i kisha njek mrapa 50 metra, 100 metra me afut kari në goj. Po nuk doli. Normali që do hash da jakare, që do t'gjuj tjetëri, se do t'gjuj se i kam vajt lagje. Dvi farit ma si edhe mu në njerin lagje, afut shpulla, edhe nuk e leme miku nëre, si i ka unë atyre, se leme miku, e marë e fus makin, e tal kari në këtu live, i them, o fajro, shoku, këtu mrapa, o kari, shoku mrapa në makin. A e more vesh, shoku mrapa në makin, o karo. Kështu ta bëjun, po të mësjell është i mu njerëzit e tu i lusht, ja e more vesh. O vla, mosha po të them ishin 30 ca, qunat mdhej, as i pashtë i fityra, as i gjë. Në regu.